po shfrytëzohet si oportunitet për të formalizuar ose rivendikuar ose domethënë për ti për ta notarizuar situatën, për ta bërë të dukshme sytë publikut se cili është zëri i vërtet i Partisë Demokratike dhe gjasat pikërisht përderisa s'ka një marrëveshje ose një lloj zotimi konkret nga Zoti Rama, gjasat që të ketë një ujdi janë minimale. Sepse për sa kohë nuk ka një ujdi ose një shprehje të drejtë për drejtë të vullnetit për t'ia lënë në dorë opozitës të propozimin, pra një lloj gjysmë marrëveshje, siç ajo është përmendur. Jo, edhe sikur Rama deklaronte Lukas, ju do ta zgjidhni presidentin. Jo, po premium është shumë i lartë. Domethënë, Zoti Berisha prap mund ciluronte, nëse nuk do të ishte vetë kryes, mund ciluronte dhe të thoshte, këta të gjithë kanë rënë marrëveshje me Ramën, në fakt është presidenti Ramës, jo i premiumi ose shpërblimi. Në atë rast do ishte shumë i madh edhe do i nxiste palët që mos ta humnin të shans për të pasur një president të propozuar nga opozita dhe ajo mund të shtynte më shumë për të bashkëpunuar. Në kushtet kur zotimi është inexistent dhe janë vetëm propozimet përmendur aty që në fund fundit për sa kohë nuk janë formalizuar në një lloj marrëveshje ose në një zotimi publik, ato janë gjëra që tashmë ti ofron kushtetuta. Kushtetuta ti ofron ato mundësitë e propozimit. 20 deputet të mbledhur nga lara mund të propozojë një emër. Për sa kohë ngelen të nivel, nuk ka ndonjë incentiv, në një motiv shumë të fortë që të tekalohen këto përçarje për hir të një presidenti potencial të opozitës që në afat mesëm i kontribuon edhe opozitës edhe shëndetit të demokracisë së Shqipërisë. Prandaj në këtë aspekt është e kuptueshme që si palë racionale do e maksimalizojnë të rrethana këtë situatë për të betonizuar, pra edhe për të pozicionit e tyre dhe për të vjuar më tutje luftën e pretendimit të zërit të së vërtetës së Partisë Demokratike.